Em foco, portanto, vamos enfiá-los em contexto. Dhe, minutat e emisionit, kushtuar drenazit i fillojmë me, thash, kandidatin aktual të kësaj komune dhe kryetarin aktual dhe kandidatin e PDK-s Ramiz Ladrosin. Përshëndetje, mirë se erdhe, zotëri. Përshëndetje, mirë se gjej. Për Balti, kam kënaqësinë që të prezentoj edhe sonte Artan Behramin dhe Xhevdet Pozharin. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se gjatë. Mirë se gjej. Mendova se në prezantimin për drenazin do përmendesh edhe sportet që merren. Krejt lidhen me Feronikën. Me Feronikën, mirë, po Pilifunsi nuk lidhet domosdoshmërisht me Feronikën. Sport tradicional. E kjo është ideja, ma shumë është ljoj se sa sport. Pilifunsi herën e fundit që kom shiku, spokus është disiplinë olimpike, në këtë pjesë jemi të sigurt. Po ljoj apo më duket që është politike, dhe është pak ma serioze kësa e rrata apo jo? Zote Hoxha, Pilifunsi është pjesë e loje spitpitakit, shtë që ata që nuk e dinë, sikur në futbol, auti ose fauli ose penali ose... Korneri, edhe Pilifunsi është pjesë e loje spitpitak. E kisë sharimin. Edhe po flasim për një gorë politike edhe për tentimin tuaj që ta merni edhe një mandat në drenas. Pse duhet ju besojnë qytetarët për edhe një mandat, zotëri Ladrovci? Ne kemi punu shumë në mandatin 4-vjeçar që ishkum bashkë me... Qytetarët e drenasit, kemi bo projekte të jashtëzakonshme për komunën tonë, pra ndaj kisi rezultatit gjitha këtyre, ne kemi arritë që të tazom edhe venin e parë për performansë, transparencë, logaridhonje, qeverisje demokratike e tjera, të që bashkë me qytetarët e drenasit, ne dëshirojmë të vazhdojmë edhe një mandat që t'jemi në garë gjithmonë për t'jemi kampion të performansës, transparencës, logaridhonjes dhe punëve të mira, në komunën e drenosit. Mirë, po, qka prej premtimeve tuaja do të veçonit për mandatin e dy, duke ua kujtu që me gjitha ta jo që ka qenë problemi kryesor e që është furnizimi me uj, vazhdan të jeti i papërmbushur edhe si iniciativë edhe si premtim. Unë qytetarëve drenosit me rastin e kandidimit para 4 vite ja kom premtu që do të furnizoj me uj 22 fshatra. Si rezultati aty në projekte, raporteve që unë i kom gjitë, komunë si kur ato projekte janë kry dhe unë kur baj logarin do me thonë për pjesën që i kam betë, unë e këmë logarit që do t'i kry. Kjo është një dokument i cili tashmo ka aktakuz për një projekt për ujësjecin i cili fare nuk është kry dhe është pagu disa herë. Pra, është pagu dhe është pagu. Mësgabosha 400 e diska mi euro është? Nuk koranësi sa pare, unë një avlo këtë e këmë pru për juve dhe me thonë dhe mund të ashtini që ka aktakuz, ka fillu procesin gjysor dhe si rezultati kësaj, unë i këmë hupë 3 vjetë, sepse nuk gudzoj me punu kur ka hetime, sepse po prejken në tim i prish hetimit. Unë nuk jam interesu me prish. Njëta vësaj vlenë edhe për gurëthysit, se e keni deklaru se në këtë periud, kur po zhvillon hetimet, nga që e keni paditur gurëthysi, nuk mund të mbyll një gropa aty kundurë. A pas raste kur qytetarët ose në debatën ndryshme, në kanë akuzu që unë nuk i këmë mbyll akoma gropat e gurëthysve, onë sigurisht nuk e kumblon këpëmën e mbyllë gurëthysin, sepse aj gurëthys është në nëhetim për arsye se pronari i gurëthysi tashmo është denu me bërg 2 vjetë, dhe me honë dhe... Sa është lira që i ka shkaktu dëmë komunës me këtë rast? Po, aj si mas raporteve të... si pas raporteve që i ka nga këpëmëja, është një vlerë që aj ka fitu prej atyre 7 milion euro, ndërso komunës i ka shkaktu domet pa logarishme dhe ne po presim që gjatë procesit të gjykimit... E tash këtë para, a i kthehen komunës me këtë vendim gjyqësor? A i kthehen komunës këtë mjetë? Une po besoj se a i tash më e ka pranu që u konë uzurpator në pronën e komunës, pas taj mas disa vjetë si uzurpator... Ja ka dho komuna në shfrytëzim atë pronë dhe pas taj unë për arsye si nuk e ka zbatu kontratën e kini këtë dhe mund të shini gjitha edhe vendime gjysore që i kumë fitu sepse a i më ka pa ditë që unë kërë ja kumë morë pronën, ja kumë morë pronën se se ka realizu kontratën, por e kumë pa ditë për domet që ja ka bonë gjykojtë dhe të shojtë. So, për shembul këto mjetë, a mund të shfrytëzohen tash në
funksion të shërbimeve për... Jo, do të me ugrynë gjykimet, gjykimet për zgjasit, po ato do t'jen tyra komunale, po do t'jesin për nevojat e komunës. Kretar, me ju këthy disa projekte që tashmë janë realizu në komunën e Drenasit dhe ju jeni shpallë dhe në farë formë kampion, saj përket performancës së mirë. Po, problem maje veç edhe pak që ato. Kretar, nëse që kjo lëndë në gjykot, metet edhe 4 vjet, a i bjen që edhe 4 vjet s'ka ujë në Drenas? Jo, kjo ka përfundu, në momentit që ngritet aktakuza, në teren mund të punoj, unë e këm krytash, tashmo, kjo ka përfundu, tashmo, proceduralisht, unë nuk guzej me prek, unë e këm kryat prek, sa u kënë jetime, pra, nuk është mund jetime, ka aktakuz. Kur përfundu, si për këto 22 fshatra? Si, unë e pres dhe në fund viti tashmë me... Fundi viti tashmë. Okej. Kjo më dështë, në falet. Na mund të akimin e një problem, që t'ja tregojmë qytetarve Drenasit. Kjo është rjeti primar prej bazena të Ferëniklit e bazeni Kamenicës, se qëmë ne atje, nëse prej bazenit Kamenicës, në drejtim fshatrave, mund gënë prap gypi se nuk është pagun nga... Në fakt, është pagun nga komuna dhe nuk është vendus. Atëherë, kom e marrë dhe një vjetë jetime dhe mund të vënohemi. Unë kam informacionit që mund gëpë primar që e qënë prej bazenit Kamenicës drejtim të Tërstenikut, drejtim të Blanaseles apo fshatra aftjera, dhe në raste edhe këna mungon atëherë, dhe me honë e merë dhe një kohë të jetimeve që unë nuk mui me zhvillu, sepse nuk mui me... Por, unë për pres dhe në fund vitit që dhe t'i furnizoj me ujë që dhe t'arë. Të ndërpreva. Për mi u këthu edhe njerë projekte dhe të realizuara, du të sot edhe saj përket performansës mirë që ka pas komuna juaj, ju keni marë një grant qeveritar. Sa është ai grant që e keni marë dhe ku do të dedikohet, për qëfar do të dedikohet? A ke fjallën për shmimin që ja ka ndo Kryeministri Kurti. Zëdi Bajrami, ne e kemi fitu grantin për vitin 2019. Po. Disa kryetarë komunë, është masa fotit të ankesave, kanë shku, jenë anku edhe njerë, të ministri i komunitetit Joshomis, pra të ministri serb, dhe i ashtë thonë decidivisht, që ja din kujtë ja ke dhonë grondin e performancës, ja ke dhonë një terrorist, të më kanë qujtë mu terrorist, dy kolikë mi kryetarë komunë. Kush? Ndërsa, nuk e thamë tashmenë, ndërsa në... Të ambasadat e huja ka shku një tjetër kolegi joni edhe është anku. Pastaj ministri Shqiptar, bro. Pastaj ministri serb e ka anullu marveshjen trepolshe me donatorët si që janë donatorët zvizran suedez dhe norvegjez dhe unë këmë bo ankesë se këmë që një letër shumë të ronë që janë drejtu ministrit, kërë parlamentarit, presidentit e kështë më radhë ku pastaj është këthy në rivlerësim. Në rivlerësim, prapë këmë dorën me poenat njëjtë, 72 pikë, nga 100 pikë, unë i këmë dhe 72 pikë, pro nga 117 matës, unë jëmë radhit i parin në Kosovë, për performansë, për transparentës, për logarithonje, dhe për zbatim ligjit, dhe për qeverisje demokratikin. Qeverisje demokratikin jam shumë lartë tjerve i vlerësun me 75 pikë. Ne i kemi marë, po. A janë njëtët së partia ta dy kolegë të juj? Jo, nuk janë. Në po të janë partive të ndryshme. A mund është pak të partitë? Një partije, ndërsa i tretit e ndërkomtarës të është i tjetër partije. Ndërsa na kemi fitu, herën e por, si kur mështë të kishë anullu, mështë të kishë të rjekë në nëshkrimin ministri, ne i kemi fitu 803.000 euro dhe 250.000 dolar për rininë. Sepse qeveria japonese për mes bërshit jepë kur fitojnë grante, se kjo është një garë që kryetarët i bandë vetë dishëm me punu mirë për me mujtë mi pru grante komunës, mi pru projekte. Dhe pas taj në rivlerësim kanë humë për shumë pare, se viti ka kalu, jenë largumë bini milion e so, ne i kemi fitu 517.000 euro dhe 250.000 dolar, veç pe i ti grondit dhe më hanë për performon. Ku janë investu, ose ku do të investohet? Kina pos me investu në infrastrukturë në toksore në sheshin e Drenasit, por përshkak se nuk është funcional OSHP-ja, dënaturë dhe qeveria nga ka thonë me i qunë në projekte që i kemë, dhe me honë projekte 2-3 vjeqare, i kumë qunë në kolektorë, në rrugë, në projekte tjera, që të mos më hupë grantin, sepse grantin dhe të me argju më në anë vitit fiskal. Me që jem të qeveria dhe një pytje,
i keni premtu disa projekte të mëdha për drenazën, të cilat me gjitha të nuk kanë arritmu për mbush, ta zëm rruga me 4 kursi dhe tjera. Ku janë këto pengesa, ka dështu, se më thonë, punat të kjo, apo është faj i qeverisë që nuk i ka vazhdu investimin aty në projekte? Ne kemi nxjerr buxhetin ose deputet dhe parlamentit të Kosovës nga 2017 për rrugën 4 kursi, nga Polluzha, ku është ku vini jonë me Skenderojnë, deri në Komaran, i ka do dikon bi 27 milion euro. Ne kina bo memorandum me Ministrin Paleka për zhvillimin e këtyne projekteve. Dhe kur ne buxhetohet diçka, është bëhet ligjë, dhe kur një minister i caktum nuk e zhvillon atë ligjë, nuk e zhvillon atë buxhet, atëherë ne jemi detyru edhe kemi padit ministrin, edhe këtu i keni gjitha memorandumet dhe keni padin që jak në bo për më zhvillim projekti. Këmës me mojë shmimi për transparentës. Pa nuk mundet ma dikush pse është minister me bu qka do në këtë vend. Ligi për buxhetin. Duhet me zhvillu sepse aj është miratohet për një vend caktum. Këtë arkivën e komunës e drenozës. Shumë arkiva. Sa projekte kanë vetë pa përbyllë? Mirë po, qka është me... Ka shumë projekte që kanë vetë komunën tonë pa përbyllë, si rezultat i më zhvillimit buxhetit. Na kena projekte edhe të shumë trotuareve, stozave të bicikletave, tjera, që na kena fitu edhe gronte për të mbrojmë ambientin dojtë Kosova, ku asë ato që mi ka do qeveria dhe asë ato që i kumë fitu nuk mi kanë zhvillu, unë e kumë padit ministrin, e kini edhe ato dhe me honë, një padit që ja këna bo, edhe ministrit të ambientit të asojkua dhe me thonë që nuk e ka zhvillu projektin prej 250.000 eurove nga pishat e globalit deri të liceni Vasilevës ku pritet të ndërtohet. Qartë, dy çështje tjera. Kryetor, e para ka të bëj me shëndetësinë, për shkak se jemi në kohë pandemie, ka qenë sfidë për të gjithë, shumë komuna e kam patë arsyshme që t'i rrisin investimet atje. Dëgjova që jo të gjitha qendrat e mjekësisë familjare janë funksionale, spaku kështu disa nga monitorus, por edhe disa nga kundër kandidatët tuaj pohojnë. E para, a janë funksionale qendrat e mjekësisë familjare të gjitha për... Po flasim për që këmë fënë në Drenas dhe këto në Komoran, po e di që kam funksionu, kemi pasë dhe gazetuar maherët atje, dhe a ka nevoj për infrastrukturë shtesë në shëndetësi? Në komunën e Drenasit është jo funksionale vetëm AMF-ja në QMF-ja në Bajic, për shkak se jemi të ndërtu QMF-ën e re. Nuk ka AMF ose QMF në komunën tonë që nuk është funksionale. Kena posë probleme, sepse pandemija, na kena mungesë të mjekve, me rastin e marrjes specializimeve të mjekve, ku 4 vjetë s'ka posë specializim, neve na kanë marrë 24 mjek, na kena posë mungesë mjekës, dhe na e kemi bodo me thonë, kemi posë pengesa, sepse unë një shërbime 24 orë në QMF në Komaran, nuk ka komun të Kosovës i jepë në QMF janë 24 orë, dhe këto janë shpenzime shtes, janë mjek shtes, si nuk marrit mu numrin e mjekve nivelli qendrorë. Dhe nga njerë, nuk kina mri me dhonë shërbim të mjaftushum edhe në AMF-ja, po ato AMF-t janë ofër QMF-ve që kanë mujtë me marrë shërbim. Nuk ka të dëmëhonë, janë pa vërteta këto përveç tyne që jemi në ndërtim ose në riparim. Ta keni shëndetësin prioritet në këtë mandat? Sigurisht, në e kam përveç arsimit, zhvillimit ekonomik, e kam edhe shëndetësin. Unë jam akuzu që unë këm kërku me mbyll maternitetin. Asë njerë nuk është e vërtet, që sepse me uzim e vendos nivelli qendror, Ministri Arsimit, unë e këm kërku prej ko është që neve me në leju këtë shërbim me vazhdu me mojtë, sepse Komuna Drenosit e ka mundësin me mojtë shërbimin e maternitetit edhe ka traditën, kështu që... E ka Ministria Shëndësis ka kërku me uambyllë?
ministria, janë neve, gjitha për sistemin shëndetësor primar, nuk lejohen maternitetet. Pra, ne po presim akoma përgjigjen nga ministria për me na leju me vazhdu maternitetet dhe me pas edhe mjek tjerë, pediatrin e tjerë, sepse kur nuk ka maternitet, nuk mundesh me pas as pediatrin. Dhe nëse i keni mbi 20 mjek në specializim, a keni ndonjë plan se si me i zavendësu ata, apo veç duhet prit? Na kena shpall konkurs, nuk ka aplikus. Nuk kena mjek cilët nuk janë të punësum. Nuk ka mjek cilët konkurojnë, sepse shumica ka ndalë jashtë, po edhe ata që janë, dhe me thonë, kanë morë specializime ndryshme dhe tash paguen nga nivelli qendror, jo nga komuna. Kena mungis mjekve, nuk është se nuk kena mundësi me prestu numërin. Gjatë pandemis, po mdoja, ju keni dalë në dim edhe qytetarë me qato kompetenca që komuna me gjitha të i ka, nuk është që janë të mdoja, po... Ardan, gjatë pandemis, po besaj, jam komuna ma e mira që ka shërby qytetarën pandemi. Me njerë i kam ndërtu shtabet operative, shtabet emergjente, shtabet lokale, këmë bashkëpunu me njerës dhe gjatë pandemis i këmë shpërnda dhe 6.003 pako ushqimore edhe higjenike edhe mil për qytetarët. Unë me këtë rast du t'i falenderoj gjithë mantilbord cilët kanë punu ditë e natë që qytetarëve mi dalë në ndim. Pra, unë këmë bashkëpunu me shtabet lokale, me shtabin e nivellit qendror, me shtabin operativ, i këmë posë në kodër shtabit edhe opozitën, i këmë thirë cilë këna posë bashkëpunim, pra edhe asambleist, të opozitës i këmë posë në kibet mija, sepse na e këna posë një emergjint, ku këna bashkëpunim me gjithë, unë këmë ujtë me thirë me kry punën vetë, po unë këmë doshtë të gjithë me i posë në kibë. Dhe nasi rezultat i kësoj, jena matë mirë në Kosovë. Nuk po e thonë, e kanë vlerësua dhe vlerësojnë nivellet cendrojnë, nivellet tjera. Thatë që jeni kampion përka qeverisja demokratike është një prej qështive që kove të fundit prapo është aktualizu brenda stafit që ka të bëj me shefin e prokurimit dhe me mënyrën se si ka funksionu komuna pas parasysh që nësë zgaboj i birit i ka qenë drejtori infrastrukturës, e? Ndë gjëmë. Shefi prokurimit, dhe ne këmë spjegu. Na, unë këmë hopë konkurs 3 herë në komunën temë. Dhe nuk konkurën kërkurs dhe sunet me vjedhë. Unë e këmë posë një shef prokurimit certifikun, shef jo, po të me anë ushtrus dhe tyre zyrtar, i cili ka qenë ismund për pandemis dhe pastaj ka morë pushime tjera, sepse ka kërku mësë me elonë në atë detyrë se s'ka mujtë me kry. Dhe për 6 mujë rështë, unë e këmë bo ushtrus dhe tyre, sepse pa qenë një personi certifikun, nuk mundet me zhvillu procedurat. Deri sa e ka kry certifikimin një zyrtar tjetër, momentin që e ka kry certifikimin, unë e këmë emru. Këto prollat opozites janë prolla, sepse nuk din qka qatë me tonë. Një zyrtar, po se njeri që është i certifikun për prokurim? Nuk ka. Ma gjoj, unë e taja e bilisten me krejt zyrtar të komunës e me... Tarësi me ku dush ma gjoj të njo, unë atëherë moj përgjësi që këmë po shkili. Ska njërës për prokurim më furë. Te unë s'ka, bro, sepse nuk mundën me vidhë. Po, Zoti Ladrovci edhe i ka bërë këto publike edhe ma herët. E kom qërë. Ma dje ka pas situata kërë... Kërë që s'mundit me vidhë, bedin i bjen që edhe s'ka të nërshëm. Se nështë anë e kushe dhe e koalicinësëm. Po, këmë që s'ka të nërshëm, të kjo pak e eks nuk ka abliku kërkosh, nuk ka konkuru kërkosh, këm posë konkursmenshëm, tjashtëm, 3 erë, dhe pastaj 2 vjetë, neve nuk na është leju me bu konkurse nga nivelli qendrorës. Këna posë konkurse se të stofit civil. Këna mujtë me... Veshë e geni përsëri. Po shfridzoj rastin që zotin Ladrovci ta heki prej zonës komoditetit, komfortit. Shkaku se për shok këtu disa kërkesa për hetime ku i ka identifiku gjitha lanë të cilat ka pas dyshime se mund këtë pas këtë përdorime në të kaluarën.
nga Partia Demokratike e Kosovës unë nuk kam po ndonjë mbështetje të paktën publike edhe për ato probleme që i përmendi zoti Ladrovci sa i përket aty në humbjes së granteve në neglizhencë të ministrive të caktuara, ndonse ato janë aprovuar nga Kuvendi i Kosovës, po asnjëherë nuk është dalur publikisht që të kërkohet përgjegjësi se pse një komunë të caktuar nuk i lëshohen paratë dhe kjo ndikon që më pas të humbin edhe grantet. Okay. Po ashtu, në të kaluarën nga përvoja, flasim, për shembull, ish kryetari i Prizrenit nga radhë të PDK-s, pavarësisht që ka pasur edhe akt akuza, nuk as për sa formi zoti Ramadan Muja, as për sa formi nuk është shquar për ndonjë punë transparente, përkundrazi, ka pasur gjithmonë insistim që të mbrohet me zell. Ndërsa zoti Ladrovci erdhi puna deri aty sa në fillim të fushatës, thotë edhe nëse ka garoj unë i pavarun, ju më poshti gjithve. Do thotë, me gjithatë, është një mos komunikimi duhur, mund të them, mes Partisë Demokratike të Kosovës, po e mbështes në faktin që këto ankesat zotit Ladrovci, që gjithë se janë të dokumentuara me fakte, nuk janë adresuar asnjëherë, qoftë edhe si kërkes për llogaridhje nga ana e qeverisë. Keni telashe me komunikim me parti? Asni telashe, asni herë... Ja, qëfar telashe keni, se që keni telashe, asni herë nuk unë posë telashe me partin. Pra, me partin, ju po fëllni për partin. Telashe prej, kur më kaftu Kadri Veseli, me kandidu për kryetar komunën, 2016, ku më posë me degen e Partisë Demokratike në Drenas. Pra, e ku më thonë me 10 herë para medjave, keqbërësit, e kryesis Partisë Demokratike janë konë 70% që më kanë luftu. Unë i kom fitu zjedhet sepse qytetari është vetë ndrenas vetë Partia Demokratike. Sa për një keqëbërës, si që keni parasysh, qëfar keqëbërës shë janë ata? Po, ata janë keqëbërës... Atë ju kanë bërë diçka keqë juve personalisht, apo keqëbërës në kuptimin... Ju bre kanë bërë punë të këshi janë në qeverisje, jashtë qeverisje, se në veprime tjera. Musë më kanë bërë kurgjo, më kanë bërë matë fort, më kanë bërë matë përgjerë shumë punë. Sepse tu e ditë që une i kanë gjithë ata kundështarë të më dhaj, ju më kanë edhe maj përgjerë shumë. Nuk jam i mirë për ta, sepse nuk kanë bërë punë cilat i kanë kërku ata. Ka kanë kërku, ta zonë Martoni është antari i kryezis o babun, shtinë e mbunë. Unë së mëjnë e shtinë punë të i kanë, pa procedura. Po kjo së është për me bo, keqë bërës, nuk e së është... Ja, ja, pas ta i këta kanë villu me mësho, me koplët, a e përmene, a ma bunë një pytje më duke për grupën e Golishit. Po. Po këta keqë bërës, ti te kanë leju me u për grupën e Golishit, sepse ti dush me mbikëqyra ato. Dhe që ata njerës... Kise që ata njerës në qëto... Po kanë... Me gjithë të kërëtari Mimli Krasi që tha që Ramiz Ladrovci... Me nivellin gjendor të ashtë jam shkel gjyshëm në raburde. Për të kësë edhe kush është jashtë këti numre është jashtë një shkëtë. Oj, ka pa në studio këtu. Po jë që e thëtë, po kush dhe që garan me një numër tjetër, si mundet me konë për të kë atërë. Dhe me thonë... Jo, ne nuk e kam qartë edhe një gjo. Qysh mundet një kryetar që e merë vendin e parë për performance, transparencë, i fiton zgjedhjet pa balotash, ju thoni se maqë, sa keni munduar që të ofroni kushte më të mira për qytetarë dhe e keni nalë krimin dhe korupcionin. Qysh mund me kërku këtë kryetarë mësë me pasë për kraje? Ata që nuk e pranojnë, atë vlerësim, atë shmim, ata nuk kanë, ata kanë prej noti, pro se ata kanë humbë gjithë shka, ata janë veç në gorë për të logaritë që ka kandidu njerë. Unë me konë vend tyne, unë i konë marë në atë gorë, i konë marë 72 pikë. Unë i me konë kësha thonë, unë i kësha marë 90 pikë, 98, 100, kësi ka marë, ka mujtë mi marë, unë i marë. A i qashtu e banë vetën të madhë, jo të e më hu një diska që e ka vendosë, pro një matës, kështu mundet me vitu, jo të thonë të më se branua të maqit mu një barometer me nën matës të që i është financun ka usajitin kështu kënë ata të edhe investit për bizneset që ka bo bytje. Kështu ka fitu brej ati venit por? Qa ka fitu? Unë i kumë fitu 770.000 euro, a i ka fitu një zero, kërë gjithë tjetër? Qa? Dhe thonë... Dy gjëra tjera, dy temat që po trajtojnë edhe në debatet tjera dhe kemi
reagimet të diso shikuzve, një prej të cilve vinë nga familia e Lezit që përmduket në qendër e ko pronën që kanë bëjnë me shpronësim edhe me diso probleme që janë bartë, që prej kohësh a duhet që të shkohet rast për rast, apo e keni një ide si me i trajtu shpronësimet? Shpronësimet janë bo me Lezit. Që i bje? Që i bje që nuk ko asë një rast. Pra, nuk ko asë një rast. Rosti ku Altrade ka ble pronën e shpis mollrave dhe komuna nuk ja ka mundësu Altrades me zhvillu projektin, është vajtor sepse Altrade ka u 2 milion e gjys të i dhonë prona atyne cilë pronën ja ka pagu shteti vitet para prakish. Pra, shteti atëherë, kure ka bo ka shpol interes për gjithë shumë një prunë dikuj. Po vjasim Jugoslavia. Po pro. Ka pos edhe atër ka pos... Shtetë. Lezë ka pos, pakten. Aj, ja ka qitë shmimin, i ka thonë, kë shmimon, qovë që ti nuk i e pajtu me atë shmim, prapë shteti e ka pos obligim komuna vetë, mëra në dy javë dite me qunë gjykotë. Gjykotë a ka vendosë. Se ka vendosë, ja ka pagu lekë. Kër ja ka pagu lekë, shteti e ka qitë pronën ati mi vejeti, ose mi Feroniklin, ose mi Gurthysin, ose mi dikant tjetër. Pro, aja pronë që është mi emën të kuj, për mu është e shajtë, a është mi emën qytetarit, a është mi emën prënarit, caktun, unë e mbroj. Kur të fitën, nëse dëme që unë në gjykota, kur të fitën gjykota, unë e mbroj prapë atë që e ka thëmë gjykota. Nuk mundet, nuk ka prona, asë familja Lezi. Familja Lezi është edhe uzurpator në brëndë komunës. E kemë edhe një pytje prej lagjës, po mdoj në Arlat, lagja Fonicia, do të ketë në Arlat investime këto 4 vitet e ashme në kanalizim, në ujë edhe në qështet infrastrukturës për tysën? Artanë, në Arlat i këmë kryja të punime, nuk kam mo kanalizime, ko nëj sokak si është me 100 metra, me nëj kanalizim me 100 metra, 200 metra, si su kryu, i këmë kryu në tashmo, gjitha, nuk ko, dhe me honë të lagja gjamis të një lagje, kam pak ma shumë, i këmë kryu tashmo investimet komunën tonë, janë investimet vogla cila do të me u bo. Me që jemi në fshatra përbujtësi, do të thotë qa do të bo në përbujtësi, cilë është projekti juve në këto 4 vjetë nëse fitonim? Ne kemi punu shumë bujtësi edhe, dhe me honë, kina pos me donator të huj, kemi një mu fermert e komunës tonë dhe ne do të vazhdojmë këtë trend të ndimes në bujtësi. Tashmone këmë lidhë kontrat me ujësilësin, me Iber Lepencin, që të pak të në 200 hektarë qytetarëve të komunës tonë dhe të akinë ujitjen vitin e ashëm. Kështu që... Sa isha të pytë se qëfar mund bëhet për bujtësi kur s'kanë 22 fshatra ujtë pishën? Ujtë tash është kanali ujtë. Ja, dalojnë ujtë pijes edhe dalojnë ujtëja sistemi Iber Lepens në komunën tonë, është prej vitesh dhe, dhe me thonë, kina dhe këty kina një problem të madhë, që sistemi i komisacionit i ka penalizu shumë familje se s'kanë mujtë me uzjeru, me ndërtu shpit e veta me rritë familjen përshka këse ligja atërja u kalonë veç katerorin. Në kretë kësë situata për i zbrosh fshotrat, zoti Ladrosi në Drenas. Apo kësë situata për ndikon që të zbrozën fshotrat nga njerëzit që kërkojnë për respektiv në vendet tjera? Zbrozja fshotrave nuk është veç në Drenas, është në kretë Kosovën. Na jena në kretë Balkopa edhe shtetet e bashkimit evropian. Bulgaria, Rumania, Polonia, gjithë janë zbrozë, janë shku në Gjermani, sepse janë levizet që njën edhe në kodë ndryshme, ku është ekonomia, shkujnë edhe njerëzit. Nuk kona i zbrozë, ku me di që falën Drenas, po është trendi gjitha komunë. Dy çështjet e fundit, kryetar. E para, ka të bëj me transportin publik, a ka nevoj që në pandemi në base jo, po të zgjatët orari edhe të përfshijet rjetë maj mirë i fshatrave, edhe dyta ka të bëjmë me ndryqim publik, a mund të përfundoj projektin komun brenda mandatit tuaj të cilin përësynoni? Transporti publik është i regullum me regullore. Transporti i mrendshëm, pra, e ka ororin e caktum. Na, kam fshatra ku nuk ka konkuru asë një kompani, që ka me bojnë? Okej.
Të më honë nuk mundet me shku, ndërsa transportin dërë urban është në nivelit cendror dhe na nuk e përcaktojmë, dhe me dhonë. Kush tëtë që ka me subvencionu transportin me pagu autobuzat veç majën dhe 24 notes, a është mashtrus, edhe provëm me mashtru poplit, nësë përkina me pagu, me i bordë në zonësat, e le mu me i pagu autobusat majën me ka një otorë, me ka dy otorë në 12 notes. Ndryshimi publik. A, më falë, se gjeshta 3 projekte kërësove. Ndryshimi publik. Unë e sa i përken ndryshimit publik, i kumë bo rreth dikon, nëse nuk gaboj rreth 235 km, nëse s'po gaboj, bi 200 km ndryshim publik. Pra shumicën e fshatrave, tashmë gjysën e fshatit, janë bënë 124, saksisht që mos gabojmë, dhe më hanë, janë bënë ndryshim, dhe unë pres vitin e ashëm të apërfundoj ndryshimin, sepse e kumë bërë rjetin e ri, me kecin ku unë ja kum kriju kushtet, kecit me investu dhe gjitha shtyllat i kem ta shtyllat betonit me kablat mbulume dhe unë i përdori shtyllat e kecit për ndryshim. Kështu që ne kina hek... Ju marim shumë kohën për atë se që është punu, po qka... Dy pyrjet e fundit tuat janë edhe merë. Shpejt, tri projektet kryesore se thatë arsimi, shëndësia dhe zhvillimi ekonomik, qysh kime zbërthy këto në projekt që qytetarët me thonë se do të ndodhë gjatë mandatit tashëm? Në arsim, nuk kom shkollë mo pa kabinete. Po, që ka do të bëjmë tashëm? Ashtë cilësi. Tashë cilësi, bro, rritjen e cilësis, shëndetësi, po ashtu rritjen e cilësis dhe furnizimin me aparatura atjera. Unë e kom tashë veç në tender është 80.000 euro për aparatura mjekësore që dhe të jenë... Me kursy... Dërso, për zhvillimin ekonomik... është e ma e gjanë, që nëse veni jenim balotaj, ndështë a veni prapë... Nuk ka balotaj në Drenas, qytetarët e Drenosit janë tashmo dvedishëm që dhe të vazhdojmë edhe një qeverisje 4-veqare, qeverisje transparente, logarithonse, zbatim ligjit, qeverisje demokratike, bashkë me mu edhe 4 vjetë, bashkë për Drenosin, një shto shto. Do të tani pa balotash? Pa, esë nuk diskutohet, dhe ne ku mujtë këta ke zberë, se në 2017, kur jenë konkret bashkë, e ta shmo që jenë bëtë sopa sopa. Edhe me të 17 në morën vesh, ju falindroj që ishit në studio. Ishte knasi, për këto që prezentuar nga programin. Gjasme edhe i ledzojmë na. Gjasme edhe i ledzojmë. I ledzoni për ju edhe programin e pota, këtë për ju e po. Mi, programin është njërme në rrëna. Programin posë e po edhe konja, dy lanë që bashkëm qenë duke i kërku. Falimderit shumë. Falimderit të knasije dhe shështë nga posë problem për billboard. Ladrovësi e trajtojnë tjera. E shini atje, ata që i lypin billboard asë i kanë paguat 2016 në 17 në posë. Knasi. Ishte me ne, Ramiz Ladrovësi, kandidati Partisë Demokratike të Kosovës për Drenas e dhe...